Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka thënë se politikanë në Serbi e Kosovë dëshirojnë konflikt në veri të Kosovës për të realizuar planin për shkëmbim territorial. Në një adresim përmes rrjetit social Facebook, Kurti ka thënë se edhe ideja për gjendjet jashtëzakonshme është në funksion të kësaj ideje. Ai u ka bërë thirrje qytetarëve që ta ruajnë gjak ftohtësinë. Ndjekim në vazhdim deklarimin e kryeministrit në detyrë Albin Kurti. Të dashur qytetarë, qeveria në detyrë me të gjitha ministritë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, Policia e Kosovës, Forca e Sigurisë Kosovës dhe mekanizmat të tjerë të shtetit janë 24 orë në punë e 7 ditë në javë duke u ballafaquar bashk kundër shpërndarjes së virusit korona. Kemi numër rekord të testimeve, po na vjen ndihma e mbështetje nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Numri të infektuarve është 140, i të shëruarve 23, gjërsa kemi një të vdekur. Së fundmi është sërish Ministria e Shëndetësisë ajo që e ka shpallur karantinën edhe në 2 komuna tjera, në komunën veriore të Mitrovicës dhe në komunën e Zveçanit. Mirë po, nuk kemi dashur ta bëjmë këtë gjë me tupan, në mënyrë që krizën shëndetësore të mos e thellojmë edhe me një tjetër. Ka pasur një dasmë në Zveçan para 2 javësh, e cila e ka shkaktuar shpërndarjen e virusit COVID-19 atje. Jemi angazhuar maksimalisht që të ndalim shpërndarjen e virusit, duke ndihmuar të gjithë qytetarët e secilin prej tyre pa dallim etnie a komune. Ne e dim që Serbia ka pretendimin ndaj shtetit tonë të pavarur, të cilin ajo nuk e njeh. Ne e dim që ajo ndërmerr edhe veprime kundër institucioneve tona, posaçërisht në veri. Të gjitha këto ne po i raportojmë tek fori dhe faktorët tjerë ndërkombëtar. Ne veprojmë e sillemi me kujdes, sidomos në këtë kohë kur askush nuk mund të ketë prioritet tjetër përveç shëndetit publik. Po, ka politikanë zyrtar të lartë në Beograd që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Mirë po, ka politikanë zyrtar të lartë edhe në Prishtinë që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Ata duan të provokojnë tensione sepse ata duan incidente. Projekti i tyre i shkëmbimit territorial, sikur të realizohej, do të shkakton të konflikte gjakderdhje të reja. Ai projekt dështoi. Tash duan konflikte gjakderdhje në terren për të rikthyer të shkëmbimi territorial përkatësisht të ndarja e Kosovës. Krejt njëjtë është edhe ajo intenca për të shpallur gjendjet jashtëzakonshme me çdo kusht e çmim. Pasi që nuk arritën ta shpallin për ta bërë, duan ta bëjnë që ta shpallin. Ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, serbëve, pakicave të në Kosovë, e posaçërisht në Mitrovicë, që të kenë kujdes, të ruajnë gjakftësinë e të mos bien në kurthin e atyre, të cilët për të zbrazur shampanjat e tyre kanë nevojë të derdhet gjaku jonë. Mos bini në provokime e insinuata e intriga të ndryshme. Ato janë kurthi në të cilën do të bien vetë ata brenda. Në veçanti i bëj thirrje kryetarit të komunës jugore të Mitrovicës Agim Bahtiri dhe kryetarit të komunës veriore të Mitrovicës Goran Rakić që të mos se acarojnë gjendjen. Kemi nevojë që me gjithë fuqinë dhe dijen tonë të përkushtohemi kundër përhapjes së koronavirusit, i cili nuk na dallon sa jemi shqiptar a serb, të ri, të moshuar, të pasur, të varfër. Bashkë duhet të luftojmë dhe të gjithë do të fitojmë. Nuk është koha t'ja tregoj muskujt njëri tjetrit për interesin e kush e dikujt. Atyre që kontribuan për ndarjen e Mitrovicës dhe e lanë të pazhvilluar e në mjerim për mbi 2 dekada, mos t'ju besoni tash kur kërkojnë sovranitet e integritet nga qeveria që rrëzuan pa i bërë as 2 muaj në detyrë. Piskamat e tyre patriotike nuk janë për shtet, por për pushtet. Brengosit e tyre për veriun i kanë instrument për vetvete e jo konsiderat për juve. Edhe deklarimet e presidentit, i cili po sillet si njëri nga liderët opozitar, merrni me rezervë dhe me qetësi. E dini atë thënien e urtë të popullit tonë, se kur dhelprës po i digjej bishti, ajo thoshte se po digjet e gjithë bota. Dhelpra po e tund bishtin e djegur që të na e djeg gjithë vendin tonë. Mirë po jo, nuk do ta lejoj. Shteti ynë është i të gjithëve dhe secili jemi të tij. Le ta ruajmë veten dhe mbrojmë njëri tjetrin. Qëndroni në shtëpi, mbani pastërtinë, rrini në distancë.
respektoni vendimet e qeverisë suaj gjithmonë në detyrë dhe dëgjoni udhëzimet e mjekëve tanë gjithnjë në shërbim. Ju dëshiroj gjithë të mirat të gjithë juve, familjeve dhe më të dashurve tuaj. Ju faleminderit. Deputeti i PDK-s Memli Krasniqi i ka quajtur të pavërteta deklarimet e djeshme të ministrit të shëndetësisë Erben Vitia se veriu është futur në karantinë me vendim të institucioneve të Kosovës. Në një postim në rrjetin social Facebook, Krasniqi ka thënë se e vërteta është se institucionet e Kosovës as kanë vendosur për karantinim të dy komunave veriore e as për orën policore që tashe disa ditë sipas tij ka filluar të zbatohet me urdhër të qeverisë së Serbisë. Këto vendime për fat të keq pa e pyetur fare qeverinë e Kosovës i kanë marrë Marko Xhurić edhe të ashtu quajturat të shtabit të krizës të këtyre dy komunave. Për këtë ju mund të jeni informuar nga mediat njësoj si ne. Në ndërkohë, ju mund të keni bërë gjoja vendimet të njëjta me ato të Xhurićit nga pazotësia për të bërë çfarë do tjetër. Andaj, mos i mashtroni qytetarët, tregojeni të vërtetën, ka shkruar Krasniqi. E kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar se ardhmëria e Kosovës është dhe mbetet në integrimet evropiane dhe euroatlantike. Në një postim në rrjetin social Facebook, Mustafa ka thënë se ata që rrezikuan marrëdhëniet me SBA-t nuk kanë legjitimitet të flasin dhe veprojnë në emër të shtetit të Kosovës. Kemi të drejtë të zhgënjehemi në BE-n dhe në disa vende të BE-s për mos liberalizim të vizave, ashtu sikurse kemi të drejtë të shprehim shqetësimin se si do ta drejtoj dialogun përfaqësuesi i lartë të BE-s Borrell, i cili Serbinë e cilëson shtet, kurse Kosovën vetëm vend që nuk e ka njohur edhe 5 shtete të BE-s, ka thënë Mustafa. LDK ka besim të palëkundur në partneritetin e përhershëm me SBA-n si aleat strategjik i saj. Beson në shtetin dhe popullin amerikan që e shpëtoi Kosovën në kohët më të vështira. Beson se me SBA-t e në bashkëpunim me BE-n mund të përmbyllet procesi i dialogut me njohje reciproke, ka përfunduar Mustafa. Eksperti i çështjeve të sigurisë, Nuredini Bishi, ka thënë se institucionet e Kosovës, sikur edhe në 20 vitet e kaluara, janë sfiduar sërish nga Serbia, e cila e shfrytëzoi kohën e pandemisë me COVID-19. Ai ka thënë se institucionet duhet të jenë më të vëmendshme në kontrollin e kufirit dhe pikave doganore me Serbinë. Të ndjekim intervistën me zotin Ibishi. Zotri Ibishi, përshëndetje dhe faleminderit për këtë linjë të drejt për drejt. Përshëndetje gjithë juve dhe një përshëndetje për gjithë shërbimin emergjent Kosovë, edhe Ministrinë e Shëndetësisë edhe Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike që bëjnë një punë madhore. Faleminderit. Zoti Ibishi, si i keni parë ju zhvillimet në pjesën veriore të Kosovës? Po situata mendoj se është e qetë edhe stabile, institucionet e sektorit sigurisë veprojnë me përgjegjësi plot në pjesën veriore, në dhe KFOR-i, pra me prezencë ishte edhe në deminimin e një mjeti eksplozivi që është gjetë rastisht nga një qytetar serb në veri, dhe normal ato masat që realisht i ka përshkruar qeveria e Kosovës se përket kontrollit dhe hyrjes mollave, pse lëvizja e personave dhe automjeteve autotarëve nuk lejohet për momentin, është e bllokuar, por sido që të tjetë ato që ka u thallë më herët edhe nga institucionet e sektorit sigurisë, pra policia, shërbimet e inteligjencës edhe të tjerë veprojnë në veri, por rrjetja ime do të ishte më shumë e adresuar që edhe në çështjen e brendshme të veriut, jo të në pjesët kufitare ku bëhen kontrollat domosdoshme, edhe kontrollat ato që janë emergjente të hyrje e daljeve, por edhe kontrollat fitosanitare të bëhen edhe në pjesë edhe masa tjera shëndetësore të bëhen në pjesë të brendshme të 4 komunave në veri. Ministri i Shëndetësisë ceku atë se është pra edhe Zveçania, Mitrovica e Veriut janë në fund në karantinë, dhe kjo më vjen mirë që është me vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë, edhe pse ata ende nuk janë në kuadër të asociacionit komunave të Kosovës, që ajo është tash një formë edhe në veprim operativ. Zoti Ibishi, si mendoni ju, a shfrytëzoi Serbia pandeminë e koronavirusit në mënyrë që t'i sfidoj institucionet e Kosovës dhe ato ndërkombëtare?
Po e çdo i ka shfrytzuar këto momente të ndjeshme, jo vetëm për Kosovën, por përgjithsisht për ajon, por edhe për veten atje, pasi që ata kanë probleme të shumta se shumë pjesëtarë të tyre edhe të forcat armatose apo policisë ka edhe raste të vdekjes të tyre që janë përfshirë me koronavirus. Pra, mendoj që çdo herë do të pritur jo të mirën nga ata, edhe do të jenë kujdesshëm sidomos me mundësitë të infiltrimit dhe të shërbimeve apo pjesëtarëve të shërbimeve inteligjente. Edhe për atë arsye do të këtë mos pra të jem prezent edhe në mbulimin e pjesës të kontrollit kufirit, por normal edhe në pjesën e brendshme të mbikëqyrjes sigurisë apo të prezencës policisë, po edhe shërbime tjera në 4 komunat në veri. Zoti Bishi, cilët duhet jenë hapat konkret tani të qeverisë së Kosovës karshi kësaj situate të krijuar? Po, mendoj se pari është më emergjente aspekti don shëndetësor, don kontrollet. Fatmirësisht Kosova qëndron shumë mirë në rajon. Më e mira është them kështu fal masave që ndërmorën me kohë nga edhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, po Ministria e Shëndetësisë edhe realisht masat të emergjencës tash. Masa tjera që duhet unë i kisha adresuar më tepër në aspektin e sigurisë, sikur që thash, me një aspekt më të madh të kontrollit kufitar, në bashkëpunim me KFOR-in edhe me institucione tjera të sektorit të sigurisë, pra në veri, normal edhe doganat, pasi që në këto momente mund edhe të ketë edhe kontrabandim të madrave, po edhe të gjësendeve tjera. Çështja tjetër është edhe aspekti i kontrollit të ndihmave humanitare. Për arsye se kemi dëgjuar shumë që edhe nga Rusia kanë adresuar që si kanë dërguar mjete nga Rusia sipas analizave që opinionet qytetarëve në Itali, gati 80% e mjeteve që janë dërguar si ndihma për në rastin e koronavirusit në Itali kanë qenë absolutisht të panevojshme apo të ketë për një destinim tjetër. E për atë arsye ne do të jemi të kujdesshëm që përveç asaj që janë panevojshme nga këto dërgesa, mos jenë edhe për një destinim tjetër. Pra, vetëm këto ishte në aspektin e sigurisë, edhe normal që nuk ka nevojë në situatë të ngrisim ndonjë zë të panikës, për arsye se këtë janë është nën kontroll dhe kemi gjendjen pra edhe në veri mirë, them në masat më të reja edhe të qeverisë së Kosovës, po njëkohësisht edhe të krejve të institucionet të sektorit sigurisë. Ato çfarë shpreh edhe drejtori i policisë zoti Çajlaj, po edhe anëtarë tjerë të këtyre institucioneve që korespondojnë me aspekte të sigurisë edhe publike, po edhe aspektin e sigurimit të inteligjencës, të trajtimit të informacioneve që kanë një mundësi edhe masave tjera mbrojtëse, po edhe çështjeve tjera që realisht po kanë edhe kritikën kuptim të asaj edhe keqpërdorimin e të dhënave në rastin e personave të caktuar përfshim me koronavirus, që ishte edhe rasti i fundit që u ngrit edhe nga presidenti i Asociacionit të Gazetarëve Evropian. Zoti Ibishi, ne të falenderojmë për këtë paraqitje të drejt për drejt me Skype. Faleminderit edhe për gatishmërinë e juaj të treguar gjithmonë në mënyrë që të diskutojmë edhe këto tema për gjithë shikuesit tanë. Faleminderit. Qeveria në detyrë ka marrë vendim për t'i vazhduar vendimet rreth masave për parandalimin e përhapjes së virusit korona dhe kontrollit të pandemisë. Vendimi është marrë në mbledhjen e 22 korresponduese. Sipas komunikatës, vendimi i qeverisë së Republikës së Kosovës për ndalimin e qarkullimit të lirë të qytetarëve mbetet në fuqi deri me datën 12 prill. Ministri në detyrë i shëndetësisë Erben Vitia do ta rivlerësojë çdo ditë situatën epidemiologjike dhe në lidhje me secilin vendim, pas konsultimeve paraprake me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, ministrive të tjera të linjës dhe ekspertët përkatës mund t'i rekomandojë qeverisë mbetje në fuqi, ndryshimin apo plotësimin ose shfuqizimin e tyre, thuhet në njoftimin e qeverisë.
Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes një komunikate i ka përgëzuar përpjekjet e vazhdueshme të profesionistëve të shëndetësisë dhe të tjerëve që po punojnë me mund e me rrezik të madh për ta zvogëluar përparimin e COVID-19 në Kosovë. Ata kanë nevojë për mbështetjen e të gjithëve. Duke punuar së bashku, duke ndjekur udhëzimet e profesionistëve të shëndetësisë dhe lënë anash ndasit mes komuniteteve, e mposhtim COVID-19, ka thënë ambasada amerikane. Ka shkuar në 140 numri të prekurve me COVID-19, kështu bëri të ditur Instituti i Kosovës për Shëndetësi Publike pasi janë testuar 128 mostra të marra nga rastet e hospitalizuara në klinikën infektive dhe nga gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren. Nga mostrat e marra, 5 prej tyre kanë rezultuar pozitive, ndërka që janë shëruar edhe 7 pacientë derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është 23. Fshati Smrekonici Vushtrisë me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë ka hyrë në karantinë pas konfirmimit të një rasti me COVID-19. Personeli shëndetësor i qendrës së mjekësisë familjare në Smrekonic dhe i spitalit Sheikh Zayed, që kanë qenë në kontakt me pacientën, janë udhëzuar për vetizolim. Komuna e Vushtrisë u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që kanë mundur të jenë në kontakt me pacientën apo familjen e ngushtë të vetizolohen dhe t'i lajmërojnë organet kompetente. E për të diskutuar për situatën me COVID-19 në komunën e Vushtrisë, kemi në linjë të drejt për drejt kryetarin e komunës Vushtrisë, Gjafer Tahiri. Zoti Tahiri, përshëndetje dhe faleminderit për këtë transmetim të drejt për drejt. Përshëndetje për ju dhe për të gjithë dëgjuesit dhe shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Zoti Tahiri, komuna juaj e ka dhënë njoftimin për izolimin e fshatit Smrekonic me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë. Njëkohësisht është raportuar dhe për 2 persona të vetizoluar tashmë. Si është gjendja në këtë fshat? Ministria e Shëndetësisë mram ka marrë vendim, domethënë që të fusë në karantinë si masë parandaluese fshatin Smrekonic pas konfirmimit të rastit të 8 në komunën e Vushtrisë. Dhe ne si organe komunale, si shtab emergjent lokal, po bëjmë çdo gjë që është brenda mundësive tona që të ndihmojmë Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik që të gjurmoj kontaktet e personit i cili ka rezultuar pozitiv me COVID-19, ndërkohë që sot unë kam komunikuar me përfaqësues të komunitetit në fshatin Smrekonic, i kam shpjeguar të gjitha masa që i ka marrë qeveria dhe domosdoshmërinë që të zbatohet masa e karantinës në këtë periudhë, ndonë se ne si shtab kemi menduar që vetëm lagja ku është familja, ndoshta për shkak se gjeografikisht është jashtë fshatit, masës jashtë tërësisë së fshatit Smrekonic, por pas konsultimeve me institucionet qendrore është vendosur që vendimi të mbetet në fuqi tani për karantinimin e tërë fshatit Smrekonic dhe ne do të jemi pranë qytetarëve atje për të ofruar këtë asistencën e mundshme që është brenda kompetencave tona si shtab emergjent lokal. Njëkohësisht janë vetizoluar 9 punëtorë shëndetësor të qendrës të mjekësisë familjare në Vushtri, përfshirë ata të qendrës së mjekësisë familjare në Smrekonic, pra janë personeli shëndetësor që kanë qenë në kontakt me pacientën, dhe 6 punëtorë të spitalit Sheikh Zayed, po ashtu janë udhëzuar që të jenë në vetizolim, si dhe kontaktet e tjera që janë gjurmuar deri më tani të kësaj pacientje. Edhe njëherë dua të falenderoj të gjithë profesionistët shëndetësor të cilët me përkushtim maksimal po e bëjnë punën e tyre në vijën e parë të përballimit me këtë armik të padukshëm. Unë i ftoj qytetarët e Vushtrisë që të jemi të durueshëm dhe të ruajmë qetësinë e të ruajmë distancën, të mos dalim pa nevojë të qëndrojmë në shtëpi, sepse kjo është mënyra më efikase për ta luftuar më tutje përhapjen e koronavirusit në mesin tonë. Zoti Tahiri, a jeni në kontakt vazhdueshëm me organet kompetente në komunën e Vushtrisë për monitorimin në sa më të mirë të rasteve potenciale të prekur me pandeminë COVID-19? Janë gjurmuar të gjitha kontaktet e pacientes deri më tani të njohura dhe unë personalisht kam komunikuar, domethënë, edhe me familjarë të pacientes, por shtabi emergjent komunal i KSHP-ja po ashtu dhe kemi formuar komplet listën e personave që kanë mund të jenë kontakt me këtë paciente dhe janë udhëzuar që të vetë izolohen.
po ashtu tani ma është bë praktik që të nxjerrin edhe vendimet për vetë izolim si mas karantinimi nga Inspektorati Sanitar i Komunës së Vushtrisë në bashkëpunim me AVUK-un. Kështu është tash procedura ligjore që na kanë njoftuar institucionet qendrore. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Të gjitha institucionet komunale janë duke punuar me përkushtim të madh dhe unë dua t'i falenderoj të gjithë pa dallim për përkushtimin maksimal që po e bëjnë në këtë periudhë në mënyrë që të parandalojmë sa të jetë e mundur përhapjen e koronavirusit. Po ashtu edhe qytetarët kanë bashkëpunuar shumë mirë deri më tani, por siç e thash është tepër më rëndësi që të vazhdojmë të rrimë në shtëpi me durim, të mbajmë distancën, të mbajmë pastërtinë, sepse kjo është dëshmuesi mënyra më efikase për ta luftuar këtë virus. Zoti Tahiri, sa po respektohen masat e marra nga Instituti i Shëndetit Publik dhe Qeveria në komunën tuaj? Të gjitha institucionet publike shëndetësore dhe institucionet tjera publike janë duke u dezinfektuar në mënyrë të vazhdueshme. Të gjitha hyrjet e banesave publike po ashtu po dezinfektohen dhe po ashtu të gjitha institucionet private që po punojnë në komunën e Vushtrisë janë kontrolluar dhe janë urdhëruar që të marrin masat për dezinfektim, për vendosje të dezinfektuesve dhe për ruajtje të distancës. Të gjitha marketet dhe të gjitha furrat dhe barnatoret që shërbejnë në komunën e Vushtrisë kanë vendosur shenjat për respektim të distancës dhe deri më tani mund të them që jam shumë i kënaqur me reagimin që kemi pasur nga komuniteti i biznesit dhe nga qytetarët në përgjigje pozitive të masave që kemi marrë. Kemi arritur që të mbajmë nën kontroll përkundër rrezikut që ka ekzistuar deri më tani për shpërthim në masë më të gjerë të virusit, edhe në qytetin tonë edhe në krejt Kosovën, dhe vetëm kështu me disiplinë besoj që do të arrijmë, unë jam shumë optimist që ne do të arrijmë të mbajmë nën kontroll përhapjen e koronavirusit në mesin tonë. Pra, gjitha masat që janë marrë deri tash janë në funksion të parandalimit dhe të mbajtjes në kontroll të përhapjes së më të tjeshme të rasteve. Si po qëndron komuna juaj me qendrën e mjekësisë, a ka mungesa të mjeteve mbrojtëse, a keni marrë ndonjë ndihmë nga Ministria e Shëndetësisë? Këtë pyetje po e bëj sepse pothuajse të gjitha komunat janë ankuar në ndihmën që Ministria e Shëndetësisë u ka dalë atyre në këtë kohë pandemie. Deri më tani ne kemi pasur 2 herë furnizime nga Ministria e Shëndetësisë, por që normalisht që këto furnizime janë vetëm për një periudhë afat shkurtër, ndoshta një javore, jo më shumë, ose 2 javë maksimum, dhe atë në mungesë të rasteve. Ne po presim që të furnizohemi prapë, sidomos tani që kemi raste më shumë, ose kemi 2 raste më shumë nga fillimi kur i kishim vetëm 6 brenda një familje, dhe po ashtu neve kemi angazhuar edhe resurset tona komunale, do të thonë buxhetin komunal e kemi vendosur në dispozicion të blerjes së maskave dhe pajisjeve tjera mbrojtëse dhe të dezinfektimit të institucioneve publike, por edhe të rrugëve të qytetit, të hyrjeve publike, të banesave dhe lifteve. Pra, po kombinohemi, normalisht që ne lutemi që situatat mos zgjas shumë sepse do të jetë vështirë e përballueshme për secilën komunë, edhe për komunën tonë me buxhet të limituar natyrisht. Zoti Tahiri, ju e thatë qysh në fillim të kësaj interviste apelin e juaj për gjithë qytetarët, por besoj që ja vlen gjithmonë të thuhet apeli dhe për gjithë qytetarët që të mund të dëgjojnë nga kryetari i komunës së Vushtrisë. Unë i ftoj në radh parë banorët e Smrekonicës që të kenë durim në këtë periudhë, të qëndrojnë në shtëpi. Ne do të bëjmë çdo gjë që të jemi pranë jush, por jo vetëm banorët e Smrekonicës, por të gjithë qytetarët e Vushtrisë i ftoj që me përkushtim e me disiplinë të mbajmë distancën, të qëndrojmë në shtëpi dhe kështu të ruhemi, të ruajmë veten, të ruajmë qytetin tonë, të ruajmë familjen tonë nga ky armik i padukshëm. Unë besoj dhe jam i bindur që këtë luftë do ta fitojmë bashkë. Deri më tani kemi qenë shumë të suksesshëm, le të vazhdojmë të punojmë kështu së bashku për të mbrojtur veten dhe familjen tonë nga koronavirusi. Ne të falenderojmë për këtë transmetim, për këtë linjë të drejt për drejt me Skype. Faleminderit dhe juve. Vazhdojmë me edicionin e lajmeve me informacione të tjera sa i përket pandemisë COVID-19, pra mbesim edhe më tutje në këtë temë. Janë liruar 95 persona të cilët kanë rezultuar negativ në testin COVID-19. Këta të fundit kanë qëndruar për më shumë se 2 javë në qendrën e studentëve në Prishtinë në izolim. Para lirimit, këta persona duhet të plotësojnë një formular, kundër të tjera deklarohen edhe për vetë izolim, edhe për 2 javë të tjera. Për 3 javë të fundit nga qendra e studentëve kemi në transmetim të drejt për drejt gazetaren Elmina Osmani.
Elmina, përshëndetje. Nëse më dëgjon, cilat janë 3 e fundit nga qendra e studentëve? Çka po ndodh aty? Po, Djelza, tani më, si që thatë edhe ju, 95 persona të cilët kanë qëndruar më shumë se 2 javë në qendrën e studentëve në këtu në Prishtinë, e cila tani më është qëndruar në karantinë, janë liruar sot me që testet e tyre për COVID-19 kanë rezultuar negative. Ndërkohë, sot gjatë ditës pritet që edhe 40 persona të tjerë të vinë në këtë qendër, të vendosen pra në këtë qendër nga shtetet të jashtme ku ata kanë mbetur, siç dihet është edhe një numër mjaft i madh të cilët kanë mbetur jashtë vendeve të Kosovës. Ndërkohë, ne kujtojmë edhe mesazhin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutit Shëndetit Publik që të bëjmë thirrje te qytetarët që ata sa më shumë të qëndrojnë në shtëpitë e tyre në mënyrë sepse kjo është e vetmja mënyrë për parandalimin e përhapjes së virusit, tashmë me një virus me të cilin po përballet e gjithë bota me një armik të padukshëm, siç ashtu edhe mund ta themi. Këto janë të reja nga kjo qendër, pra 40 persona të tjerë pritet që të vendosen në këtë qendër në çdo moment. Ne kemi provuar të bisedojmë me drejtorin e kësaj qendre, zotin Fatmir Sfishta, por ai na ka thënë se është mjaft i zënë me që duhet të krijojnë kushtet për personat të cilët do të vinë të vendosen sot në këtë qendër. Ndryshe në këtë qendër që nga fillimi kur është shpallur si vend karantinimi për persona të ardhur nga jashtë Kosovës, kanë qëndruar për rreth 500 persona dhe ko pas kohe do të lirohen, ata të cilët dalin negativ në rezultatet e tyre do të lirohen nga kjo qendër për të kthyer persona të tjerë të cilët më kanë mbetur jashtë Kosovës. Këto Djelza janë të reja sa i përket këtij momenti, domethënë, pak më vonë ne shpresojmë se do të mund të lidhemi në ndonjë paraqitje tjetër apo me ndonjë deklaratë nga përfaqësuesit e kësaj qendre. Lina, ne falenderojmë për gjitha këto informacione dhe për këtë transmitim të drejt për drejt. 17 persona janë arrestuar dhe 12 të tjerë janë shoqëruar në stacionet policore gjatë 24 orëve të fundit për shkak se nuk e kanë respektuar vendimin e qeverisë për kufizim të lëvizjes. Sipas policisë, 3 persona janë arrestuar në Prishtinë pasi nuk e respektuan vendimin e qeverisë. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë liruar në procedurë të rregullt. Për mos respektim të vendimit të qeverisë janë arrestuar edhe 2 persona në Podujev, 3 në fshatin Stollovi të Lipjanit, 1 nga fshati Gremnik i Klinës, 3 persona në Pej, 1 në fshatin Kurakos të Istogut, 1 në fshatin Ponoshec të Gjakovas dhe 1 tjetër në qytetin e Gjakovas, 1 në fshatin Kervasari të Malishevës, si dhe 1 në Mitrovic. Kryeministri në detyrë Albin Kurti dhe anëtarët e kabinetit qeveritar kanë vizituar Rtk-n, ku janë pritur nga drejtori i përgjithshëm Ngadnim Kasrati. Kurti shoqërohej nga ministrat Bislimi, Vitia, Hajdari, Bajrami dhe zëvendës ministrja Hoxha. Gjatë diskutimit u fol për bashkëpunimin sa më të mirë në kohë pandemie, me qëllim të informimit të drejtë të qytetarit. Rtk u vlerësua për kontributin që po jep në mbështetje të mësimit në distancë dhe për pandemin COVID-19. Delegacioni qeveritar më pas vizitoi ambientet e Rtk-s për të parë kushtet në të cilat zhvillohet puna aty. Në fund të muajit prill, në Kosovë pritet të arrijnë edhe 50 respirator të rinj, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë është në bisedime me BOE që të sigurojë edhe 30 të tjerë, e të cilët do të ndihmonin të prekurit nga sëmundja COVID-19. Gjithsej në ÇKUK janë 95 respirator dhe 47 nga sektori privat. Në fund të këtij muaji pritet të arrijnë 50 respirator të rinj, të cilët do të jenë në dispozicion për pacient në rast se do të preken nga virusi korona. Fajk Hoti, zyrtar për informim në Ministrinë e Shëndetësisë, ka thënë se edhe një pjesë tjetër pritet të vijë në Kosovë gjatë muajit maj. Sipas Hotit janë edhe duke diskutuar me BE-n që të sigurohen edhe 30 respirator të tjerë që do të ndihmonin në trajtimin e pacientëve të prekur me virusin korona. Prioritet përveç furnizimit me mjete mbrojtëse mbeten edhe pajisjet, respirator të rinj, dhe në këtë aspekt ne presim që gjatë këtij muaji, eventualisht edhe muajin tjetër, të sigurojmë edhe 50 respirator tjerë, e madje edhe prej fondeve të BE-s ka diskutime që të sigurohen edhe 30 respirator tjerë që do ta kishin përforcuar edhe këtë linjë të trajtimit të pacientëve me Covid. Aktualisht në Kosovë gjithsej janë 142 respirator, risa sipas Hotit e mira është që për këtë situatë ndihmë ka ofruar edhe sektori privat.
E mira është që edhe sektori privat ka shpreh gatishmëri që ta ndihmoj sektorin publik dhe çdo aset, infrastruktura shëndetësore, resurset humane të këtij sektorit mund të përdoren në rast nevoje nga sektori publik gjatë gjithë kohës sa do të kemi nevojë për trajtim të pacientëve të prekur nga kjo sëmundje. Në klinikën infektive për trajtimin e pacientëve me koronavirus, tash janë në dispozicion edhe 2 ilaçe, azitromicin dhe klorikin, të cilat sipas presidentit të SBA-s Donald Trump kanë dhënë rezultate të mira për trajtimin e pacientëve. Për këtë hoti thotë se ilaçet janë në dispozicion, ndërsa se a është e domosdoshme të përdorën apo jo, e vendosin infektologët. Ndërkohë nga klinika infektive, thonë se këto 2 ilaçe janë duke u përdorur te pacientët e infektuar me virusin korona. Për luftimin pandemisë, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia kishte thënë se janë në diskutim me disa kompani për sigurimin e 2 ilaçeve, Remdesivir dhe Favipiravir. Hoti në lidhje me këtë theksoi se këto 2 ilaçe janë në fazë të eksperimentimit dhe se sipas rekomandimeve të OBSH-s dhe Qendrës Evropiane për parandalim dhe kontrollimin e sëmundjeve infektive, nuk janë aprovuar për përdorim të gjerë. Federata Sindikale e Shëndetësisë po kërkon që në pakon emergjente fiskale të përfshihen edhe punëtorët e tjerë që punojnë në spitale si shoferët, pastruesit e punëtorët e tjerë teknik. Kryetari i kësaj sindikate, Bleri Msyla, ka thënë se kjo pjesë e punëtorëve është shumë e zhgënjur. Ai ka thënë se është duke bërë përpjekje që edhe ky grup i punëtorëve të përfshihet në pako. Se qeveria nuk ka marrë parasysh kërkesat e Federatës Sindikale të Shëndetësisë që përveç mjekëve dhe infermierëve të përfshihen, edhe herë po them, të përfshihen edhe stafi tjetër mbështetës, nga pastruesit, nga vozitësit, nga punëtorët e sigurimit, nga punëtorët teknik. Shëndetësia është një zinxhir i tonë. Nuk përban vetëm infermierë dhe mjek. Kom parlemon kryeministrin dhe ministrin e detyrë që të bëjë të pamundurin që të përfshihen edhe ky grup, mirë po si duket kanë marrë sulm në vesh të shurrë. Kriza shkaktuar nga pandemia e COVID-19 do të lërë pasoja të mëdha në ekonominë e Kosovës. Kështu ka thënë Emru Shujkani, drejtori ekzekutivi i Këshillit të Investitorëve Evropian. Sipas tij, Kosova do të ketë doma të mëdha në ekonomi dhe do të ketë të vështirë të rrimë këmbët, pasi edhe para pandemisë Kosova ka pasur një ekonomi të paqëndrueshme. Do duhet kohë për ta bërë një analizë mirëfillt dhe për të pasur sa do të jenë sajnë ato dome që do të shkaktohen do të ekonomisë në një vendi. Domi vota më i madh kur kemi të bëjmë parasysh ose kur kemi parasysh faktin se flasim për një ekonomi e cila është në zhvillim dhe e cila dhe ashtu ka qenë dëmtuar. Dhe jo vetëm sektori privat, po kisha më thonë gjithë shoqëria ende vazhdon të ballafaqohet me sfida të ndryshme dhe një dukuri ose një pandemi si kjo kuptohet se do të lënë edhe xhurmë më të mëdha në raport ndoshta me vendet e tjera. Por sidoqë të jetë, kjo është një diçka që neve vetëm mund të ballafaqohemi me ta. Qeveria që është në detyrë ka për detyrë nga vetë denominimi saj qeverinë detyrë e ka për detyrë të mbarojë dhe të kryejë detyrat ashtu si ka filluar dhe ashtu atë sa i lejojnë edhe i lejojnë kuadri ligjor dhe kushtetues për të vepruar. Mendoj që në situatën në cilën gjendemi edhe rregullat përjashtuese nganjëherë vlejnë dhe kur them këto kam parasysh që ndoshta që duhet të anashkalohen disa rregulla, disa procedura të rregullta që në një situatë normale do duhet të respektoheshin, por në situatën që gjendemi, kjo qeveri e cila është në detyrë duhet ta çojë dhe të kryejë detyrat që i ka para vetes deri në një fazë kur ose do të ketë qeveri tjetër apo do të ketë një formë tjetër për të adresuar këtë çështje. Në Shqipëri janë shënuar dhe 28 raste të reja, duke e quar kështu në 361 numrin e të infektuarve. Ndërkohë ka ndëruar jetë edhe 2 pacientë të tjerë dhe tani numri i viktimave ka arritur në 20, ndërsa në 2 spitalet infektive në Tiranë po trajtohen 71 pacient, 11 prej të cilëve në terapi intensive. Vatra më e madhe të prekurve me virusin korona vazhdon të jetë Tirana me 174 të infektuar. Një shpërthim i përhapjes së virusit COVID-19 në 2 ditët e fundit është vënë re në Shkodër ku janë prekur 38 persona. Deri tani bashkë me 28 rastet e fundit, numri i të infektuarve ka arritur në 361 persona. Gjithashtu në 24 orët e fundit kanë ndruar jetë edhe 2 pacientë dhe deri këtë të diel numri i të vdekurve ka arritur në 20. Kjo rritje e numrit të rasteve në Shkodër dhe Tiranë tregon dhe një herë mos respektimin e distancimit social dhe masave të kontrollit të infeksionit, që Ministria e Shëndetësisë vijon të rekomandoj çdo ditë
në të gjitha komunikimet publike. Në mesin e 71 pacientëve të shtruar në 2 spitalet Covid në Tiranë është edhe një fëmijë, 11 pacient janë në terapi intensive. Në shërbimin infektiv, aktualisht gjenden të shtruar 64 pacient, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive, ndërkohë që një mbetet i intubuar. Në spitalin Covid-2, Shef Qetndroqi, ndodhen 7 pacient të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive, ndërsa 2 prej të cilëve janë të intubuar. Në të 2 spitalet Covid, aktualisht po marrin shërbim 71 pacient. Nga e hëna pritet të ketë disa lehtësira për sa i përket orarit televizjes së qytetarëve, por qeveria ka paralajmëruar ndeshkime për ata që shkelin masat në fuqi deri edhe në heqje lirie. Sot shënohet 21 vjetori masakrës së Rezallës në Skenderaj, ku nga ushtria dhe policia serbe u ekzekutuan 98 shqiptarë. Presidenti tha që duke kujtuar këtë masakrë, tha se ishte ndër masakrat e rënda të kryera nga policia dhe ushtria serbe kundër popullatës shqiptare në prill të viteve 99. Ai tha se kjo ishte masakër tipike e shtetit serb ndaj popullatës civile të paarmatosur dhe se Kosova kurrë nuk do ta harrojë gjakun e martirëve të lirisë, shkruan presidenti Taçi në rrjetin social Facebook. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli ka përkujtuar masakrën e Rezallës, e cila ndodhi 21 vjet më parë. Ai ka shkruar se kjo masakër duhet të shërbejë si kujtesë për qeverinë në detyrë, pasi sipas tij ajo po flirton me strukturat serbe. Gjaku i martirëve të masakrës së Rezallës është edhe një dëshmi që ne nuk duhet të lejmë të devijojmë nga qëllimi ynë i përbashkët për të mbrojtur sovranitetin dhe integritetin e Republikës së Kosovës, ka shkruar Veseli. Shikues të nderuar, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Me informacionet më të reja takohemi në edicionin e radhës. Mirupafshim.